Objekte pa asnjë domethënie, heronj pa emër, ushtar të panjohur dhe monumente të shkatruara edhe pse të ndërtuar vonë. Shumë pak kujdesen për to, askush nuk i mbron, por edhe të pak të janë ata që i tregojnë me gisht statujat që shëmtojnë kryeqytetin. Një nga ata artist që disa të vërteta i thot me zë të lartë është Agim Rada. Ato skulptorë e piktorë që u fabrikuan në kohën e Zogut, vetëm ato më duken të aftë. Qa doli prodhoi mbrapa 44, më duken gjithë i indoktrinuar, sikur kanë për shkollë partije. Gjithë me kazma, me pushka, me pashet ato herojt e Vigut, është vepër horror për mua. Mënyra se si shohin njerëzit ato gjithë i natë, duken si pushtuesi, ose sikur kanë ardhur për të sjellë liri. Kalosh ti me nipin me kështu, që janë këto ndarku me bomba, me kallash, me gjithë arsenalin e depove ruse. Për të skulptorët shqiptarë janë pushtuar nga metodat e shkollës së vjetër ruse, ndërsa kryeqytetit i duhet një pamje re dhe vepra që përcjellin më shumë pozitivitet. Unë them që duhet të jenë vepra dekorative, atraktive, të marrin pjesë me jetën e qytetarit, mund të bëhen thash të futet elementi i ndriçimit, elementi i ujit, po pse edhe i erës që i lëviz, që i rrotullon, që domethënë mund të bëhen vepra që tjenë të gëzushme. Po cilat janë ato vepra që më së shumti e shëmtojnë kryeqytetin? Ka vepra këtu që naturprojnë. Qa i thot shqiptarve, a i që ka themelu Tiranën atje, a i ka të ndarja atje me gjybe turku, me qeleshe turku. E keni parasysh para keni ma partizat, turp i zotë. Ose qa i thot a i, e kam thënë me 10 hera i kukureci këtë përndjekurit, si gunga, gunga, gunga. Agim Rada, në kushtet e atij që vetëm mund të realizojë të riparojë ato vepra që mund të shpëtohen nga degradimi, ndjen vetëm një keqardhje, mungesën e interesit. E përsa kohë do ta vuajmë këtë, jo vetëm kryeqyteti, por e gjithë Shqipëria, nuk do të nis kur të shfaqë një fytyrë më të kuruar artistikisht.